Pas kritikave në rrjetet sociale, Balina Bodinaku ka dy fjalë për opinionistët e Big Brother VIP Albania 2. Balina Bodinaku ka qenë një nga opinionistët e edicionit të shkuar, edhe pse këtë edicion nuk është më në rolin e opinionistës shpeshherë në rrjetet sociale. Ajo ka dhënë mendimin e saj mbi banorët e këtij viti. Sot në emision Balina u shpreh kur më boftesa për qenë opinioniste kishte një problem shëndetësor, kam qenë në spital. E pyetur si ka parë Balina komentuesit e këtij edicioni, ajo përgjigj: Ne i marrim në konsiderat komentet, i shohim si sukses, ne privohemi të themi diçka pasi e dim që na sulen në komente negative. Ky show është më i madhi, më i ndjekur dhe normal që do të komentohet. Nuk do të ishte Big Brother kaq i rëndësishëm nëse nuk do të kishte kaq njerëz që do të komentonin. Ekstrem dhunues këtë vit komentuesish. Askush nuk është i mbrojtur virtualisht, nuk ka kontroll, një tifozëri që godet për kritikën më të vogël. Vjet unë isha shumë e prekur, ndërsa këtë vit jam më shumë e prekur. Ndihet dhuna në lëkurë, është shprehur ajo. Shumë pak ka mbetur nga finale e madhe dhe kështë Balina si fitues. Duke lexuar angazhimin e fansave dhe të publiku, mendoj se fitues është Luizi dhe ka një farkohe që kjo tashmë dihet.